Kujt e bë? Heni mirë, se e keni punë. Mirëmbrëma publik, mirëmbrëma të nderuar shqiptar, popull më i bukur në botë, një popull elegant, një popull që i dëni këta beqare dhe këto beqareshat më të mirë popullit ton, të cilët ulen këtu dhe çdo natë bojnë debate, shprehin dashni, e kënaqin ka i herë kret, po, në fund, ne hapim gjithë verë këthim shkollë edhe shumë sendet e tjera. Mirëmbrëma djemë, përshëndetje mirë se erdhët në prajmin e kësa jave, qika, përshëndetje mirë se erdhët, që jeni mirë, Antigon, përshëndetje, mirë se erdhë, mirë se gjitha, dash, mirëmbrëma djemë, mirë të si e, pëlqej promë, Filata, po? Shumë e mirë. Respekt se kështë e bo të aman një filat që shdo të një prezentim. Bravo. Profesional. Edhe gjithë ju që do një me qenë pjesë e këtyre projekteve së filatave që i bojmë, lejmëroni të dorëshi, sepse... Djeme dhe qika. Do të djeme dhe qika, sepse do të kemi ko pas kohës filata cila do të organizohen këtu në First Channel. Karriera juj i ka dyrt këtu, kjo pistë mundet me qenë si për aeroplana që është për fluturimin e lansimit të karrierës juj. Ne falenderojmë shumë Moda City-n, një butik gjigant në Fejzaj në Mentor Center, gjithmonë me modelet më të reja për kujdesin për veshjet tona, bojnë shitje online, mundi me i pa në faqin e tyre edhe i përësitni me post ja u binë të shpia, po mundi edhe që fse dëni me qelë butik vetë, bojnë edhe shitje me shumic, ja u zgjedhin modelet, ja u caktojnë, ja u ndreshin stilin e butiku të se qysh dëni me shitë. Fajmë dhejtë Moda City. Studio Valiria, një studio gigante e cila gjendet në kodrën e Trimave këtu në Prishtinë, pra në Vranjevc, përballë trafos së Vranjevcit. Dy vajzat mrekullueshme, të cilat gjithmonë me durrët e tyre të arta i zbukurojnë këto vajza, flokët, grimin, vetullat atu bojnë, ju bojnë juve gati për dorsma tash që kanë filluar sezonat. Hyni në faqen e tyre në Instagram dhe shihni pak më shumë për Studio Valiria dhe punën e tyre dhe rezultatet. Faleminderit shumë. Ndërsa ju që jeni në Zvicër, është Beauty Lil, një salon i bukuris atje në Zvicër, është edhe ngarat që i majtë në Evropë, në Austri, e kanë zonë bëndë në parë, nga Lil Vlora Prënarja, bojnë shumë shërbime, duke fillu nga qërpikët, thonjët, buzët, gjaulajnë, gjithë shka ndërhyrë estetiket të cilat kanë të bëjnë me bukurinë e juj, atje në Zvicër, VIP-t, ma interesant shkojnë atje i bojnë, për ma shumë mundi me pa në faqën e tyre, edhe më ka përësit një sanë, për shumë interesant. Është për i sponsorëve të parë që më ka thonë të lutëm, e reklamon vetëm faqën, jo numërin e telefonit, se qaqë shumë, tha, kom pas thirje, tha që mo nuk pëmujmë ju këty përgjigje kështu, edhe shpejt anë telefon, kështu që gjitha përgjigjet mundi me i marë për mes Instagramit edhe faqës të tyre. Kjo pra është fuqia e reklamës e It's My Love. Sa bukur që është Eltoni. Eltoni është... Eltoni që është shumë bukur sepse i ka regullu dhamë të opaldenti. Opaldent! Aty ku Eltoni është duke e drejtuar dhëmbët me telat nofullën, rregullimi përmes telave, ka edhe metoda që bëhet me printimin e plastikës edhe shumë shërbimet e tjera, po Opal Denti bën edhe implantet të cilat në munges dhëmve mujnë mi u zavendësu vendin për me i bo protezat, të cilat ato proteza ata mujnë mi bo me qëfar dëlloj materiali e deri te E-Max, që po qëtë ashtë bushqeshja hollywoodiane, këtë këto të rruga C, mati një, është Opal Dent, dy doktor të mrekullueshëm, faleminderit shumë, doktor. A mirë? Je i kënaqur me shërbimin? Jam shumë i kënaqur me shërbimin. Po. Absolutisht ishin dy mjek të mrekullueshëm që duhet i përshëndes dhe ti falenderoj për punën, një punë shumë e shpejtë, efikase. Ju sugjeroj gjithëve të shkoni në Opal Dent, sepse edhe ajo qeshen hollywoodiane, si di më thonë. Hollywoodiane, edhe atë pastrimin dental spa që ta kanë bërë, dhe është shumë e mirë. Doktoresha Shqipe edhe doktor mentori, i falimderojmë shumë.
Kurse unë e... Po ti? Po unë jam përfaqësuese e Miliona Estetik këtu në It's My Love. Miliona Estetik është qendra më e madhe estetike në Kosovë. Njerëz, një staf i mrekullueshëm, shërbimet e cilat kanë cilësi evropiane. Aty mund të merrni të gjitha shërbimet estetike, pa asnjë mungesë, domethënë të gjitha shërbimet që ekzistojnë mund të merren në Miliona Estetik. Unë për vetë i boj botox, filera, kapak, i boj të gjitha shërbimet që i marr aty për dopsim, solariumin, etutje. Bërë një terminin tuj përmes Instagramit, do t'ju presin disa vajzat mrekullueshme, çmimet e shumë të voliqme, kështu që mos e lëni, sidomos ju që vini tash për festën e Pashkëve, diaspora, këtu, mos e lëni një herë pa vizitu Miliona Estetik këtu në Prishtinë te posta e madhe. Ka në hajfu, ka në do metoda, i ngrinë që lizat e dhjamet, janë do sene që asë vetë zdimi spigu, po shumë një kërë shkanë aty, tjesin e në vi, baco, në vi, rap. Faleminderit këtë sponsorëve dhe ju të tjerë të cilë dëni me u konë sponsorë edhe dëni me ja pa hajrin biznisit, investoni në It's My Love, sepse mëni më arritë shumë, po knaqët edhe popli merë vesh për shërbimet e juja, knaqëm edhe na marim ka pak pare, po knaqët edhe ju se ju rritët biznisi, normal këtë rritët biznisi, merë një pare, e mas në knaqët edhe shteti se me qëto pare që ju fitoni pagunit atim, e mas ne ku të knaqet shteti me qëto pare të atimit i rritë edhe rogat që ndo bojë qësa, a mi rritë, a me smi rritë, shtu që kur t'ju rritin rogat punëtorve, punëtorët mas ne jenë matë pushu shë mullë me na pa neve apet, e na neve të na pa knaqen, e që shtu shkën kjo punë zinë gjirë, zinë gjirë. Edhe s'nallet kur, nuk kemi pas takim. Zakonisht premten e qesim takimin, por natë premten e qitem një sfilat organizume, edhe shfrytëzuam rastin sepse një takim të tretë që kemi prit me pas në mes të djalosh po mërgjim thash me pja djemni në se qike se s'ki pa mati më se gja ru që që bat? Ina në mes të mërgjimit dhe ines Ina gogja shumë është të mungu kove të fundit me të vërtet i ka disa probleme shëndetësora ashtu spako dhe sa ti rëgullan edhe, po presim, kemi thonë gjithmonë, na presim dhe sa ju të keni probleme shëndetësorë, dhe sa të keni probleme të tjerë, na s'presim. Pat me u bo dhe javën e kalume dështoj dëshka takimi. Po, dështoj, javën e kalume dështoj takimi ka ona jemi, me thonë. Po. Kumë tregu që... Po. Kumë pas pak një rast privat. Po. Edhe se takimin më konë, do me thonë, nuk i ka fajt Ina, po anë i kam fajt që se këna bu takimin. Për atë dit? Po, për atë dit. Vesh për atë dit, ani. Kur kalzojmë për para në adim, tu të njësë nuk bëhet, sepse, po ma keqo me bo me shkuar, me s'mi bo. Po. Mirë, ato e kemi dit. S'po bëhet, s'po bëhet. Po, ju jeni shpal gati si qift, e kini qitë edhe në internet ashtu që u bom bashk, po mo prej asaj here, dishka si ka pri marë. Ja, be valon se... He? Jo, unë e këmë cekë edhe qëtërë kër u bu që ajo, që e video që u bu bu, që dollem i nga bu bashkë. Po në dhe ina këtu kërë këna thonë që nuk këna në lidhe. Po në konën do me thonë rrëth 15-20 minuta live edhe e kanë more, kanë prej një pjesë që ka thonë e i nga bu bashkë. Në në lidhe sëna me inën, asë sëna konë, alo. Ashtë të këshirëm, të ashtë ina të mungu që... Në thonë nuk jeni në lidhje? Jo, jo. Jeni pa lidhje? Ja, pa lidhje se në, asë pa lidhje se... Jo, me lidhje e një aqysh? Kër të aqysh nuk jena në lidhje, jo. Amo... O da? Ka me thonë, të ashtë ina që... Ka da, këmë shkujtë edhe me ina, një ka da raste private, do me thonë edhe që është... Së mundët me ardhë, kështë që të aqshirëm i shabëndodhë. Të aqshirëm atë tje, po ti, për shemëll që se ka me pas... Desa për takime, desa të vjejina, a kime pranu takime, a kime pëjtinen. Deklerohu i pandehur. Jo, këshërë onës, po du me dollë që i pa vendosë, valonë se në tjavë, kur s'ke ina, thash, ka me pritinen me takimin, ka me bo. Thash... Po, jo. Mësëm, mësëm gotë për valonë me që pak, se. Ja, që ketë javë, thash... E kësha pranu në e takim. E kështë? Po, se së më përri pa takime, s'ka të drejtë, ju mësu me dhe... E kështë pranu? Po. Që tash, mësëm këqyrë kështu, veç i pa vendast.
Ja, ja. Se thamë se më qiti pa vendos. Po i pa vendos për në delë. Jo, jo, du me dali pa vendos, po tash u bu e dyta javë më që jam të e pritë. Edhe menoj që s'ka të keqë që se unë që më deklaru veç për inën. Se pas që më deklaru asë njerë. Që edhe me dalin të kemë në ajtjetë. Pas pëtërijet e në mision, pa jo, pa dalin të akima. Jo, pa nuk botë ku me di që kanë që fëse dalin tash me një qikë në të kemë edhe këshyën ashtë e njoftoj ma shumë asë. Si dijet, soj puna. Antigon? Çka më thon Valon, kur pa vendos apo kur mirë. nuk jeni tavolin, luga nuk kapse me nënajt në tavolin, luga jote. Normalisht kur mungon në tryez, duhet luga jote shkon në kuzhinë, nuk rrin tavolin. Në fjok. I nap mungon, po shpresojmë që i zgjedh ato probleme që i ka pak më shpejt. Kjo nuk do të me penalizu mërgimin, nuk e shofë si të pavendos, me të kalzu drejten, djali është këtu për me gjithë fatin e vetë, ka ardhë pri Gjermanie, e tash, mu nuk më duke të arsushme mi pritë mo. Jo, zdo me thonë që jam tu të rejkë për i nësë në tash? Jo, po. Po e i hapër që ndërkohë mundet me dollë në i takim në i, po. Për qimi e i. Helbete, ne ona piqikave, që ka për di gjone, në ashtë ta kryja? E vetëmja që akë zushëm që ina përmëngon e mërgimi a këto? Jo, jo, mos e thuj këto. Që mos e më thuj jo? Jo, jo. Mos i shosenë ton? Jo, e ke gabim. Ti ka shmenësh për gëzimit? Po. Ti e tu shmenë për gëzimit që ina o ka mëngon e mërgimi është këto. Plus ta që ka shashtrisesh që tha që do të pranon të takim. Jo. Do të pranon nëse jo forë një takim. Nuk, jo, nuk ka lidhje, sërshë se edhe në që se do bëjnë deklaruar për një titër ose kështu, që si unë e kam thëtë e radhën e kaluar që për marë nësika që tjetë mirë, a kuptonë, unë nuk jam njeri u a i ku a jo dhe me vrap t'i dhe më në kra, po ku ta dionë. Që se ty duket ashtu, është kjo shmendimi jotë, kjo shmendimi... Ta shojmë, atë e këndo me zgjedhë për takim? Mërgimin. I babala. Hajde, nga fillimi. Vazhdojmë, dash, që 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 këtë tërheqit e... Po, vetë formati e emisionit është që nuk ka problem pëse mësë më bëhë takimin mërgimi, dhe më dhonë, nuk është diçka që po vje poshtë, se së është më pytje me nejtë në bes inës, për dhe nësë kam pas një farë lidhje të fort, apo që po e qunë edhe vetë që su konë lidhje. Po veç se sa po me vreja unë e këtu ma shumë, ka njerë, që di nështë edhe ja huqi, po ma shumë po me vreja të tina. Po e shani ta kemë tina dhe mërgjimë. O, ti e, a di shka e ti profesat? A di shka e ti profesat? Gjëtë ti bëndoj, qëtë do se në kështu i gjunë në nërë që është veç. Si e ti për analisti, ma ti e për trajner. Boksa? Një loj aty, mbrojtje ti në sulm. I gjunë pak se, ta shojmë, do të vje koha. Ti në këndës gjithë për të kemë? Me njerë duhet ta, në fund. Dhe më thonë, ma e në manë mërgim, kërë veta ato shka tha, e kërë veta këto shka tha. Kja zgohë që pak më shumë. E gara. Oke, okay, është tjerë. Sonë të kanë me... mirë avin ka dole. Sonë të kanë me zgjithë djemtë. Me dim. Sonë të propozimin për takime kanë me bo djemtë. Sonë të du të bojnë djemtë. Propozimin, po, më varët më ndej, vajzat ato ta marrin për asysh atë propozim edhe e refuzojnë, e pranojnë, apo eftojnë. Mirë, që shpashini këtë tërheqet të mërgimit ju të tjeret? Ti që ki qef mi bo këtë qiftet edhe thu plët po bojnë qiftet? Se di, mendoj që për mendimin ti, unë mendoj që nuk ka modi që ka me styre, mendoj. Ina po mungon shumë. Sa do problemet kesh, njëri ju e gjenë mundësin më ardhë, besoj. Edhe mërgimin e kam pa që, në ma qëftofë është o valonë, kuptonë, kur jeni në distancë, akshu që dikush vjen, që nuk do rritë presi këtu, kuptonë, si e historie me Helenën, që është e me... Me Odiseu në dhe... Ska më Odiseu, kuptonë, ka një këtër kohë që... Besoj që nuk ka më Odiseu, shka me styre. Më sarroni se kërë këthy Odiseu mas 20 vjetëve gruja e priti,
Po, disa unë mas pare në gjovë të qeni. Se kanë gjovë gruja, qeni kanë gjovë. Oshtë interesant. Valon, unë disha me thonë që fatkejsisht, si që kam thonë e më përpara, që s'kam... Që jo, po ajo anja djallit e imja nuk ka besu të kjo qift. Oke. E them shumë fatkejsisht. Kam dash me nëzit edhe mërgimin edhe... Po mirë më mirë se unë du të... Si zdo ti të qovë qifte edhe unë du të qovë qifte. Po që nuk kam besuar të kjo qifti, ka qenë ajo kontrolo dhe beso, dhe kam kontrolu dhe s'kam besu. Gjithmon kam dash me nëzit mërgimin që të bënte për inën, edhe inën kam dash me nëzit që të bënte diçka për mërgimin, po nuk është që kam pa në i gjë fritëdhënëse. Urojo mërgim që qovë se nuk e ke gjetë e ina, ta gjesh të këto gocat ose të ndoshta të gocat që mund të vinë të reja. Faleminderit shumë Bruno, po ti të e bu se u dajtëm në më me inën, se në konë 10 vjetë bashkë, dhe tash mos ka lidhja. Una po thamë që zdo me thonë që na tash mos kena pëlqim për një një tjetër nëse na u ka nda rukët. Do me thonë ajo video 15 sekonda që jemi bashkë, do me thonë... Ja, une e kumë spjegua dhe pëllëtër, Bruno. Ati o konë i na bu bashkë, po mi pas ngu dhe fjallë tjera shë kena thonën, e kishni kuptu që si në lidhje. E morvesh. Po tjesht të prej e video dhe ta shubu... Do me thënë, gjithmon keni tentuar të jeni në lidhje, po nuk ja keni arritur, do me thënë? Ja, me tentu, s'kena tentu kur, në qëfar mënyre kena tentu më këndire? Tentu, do me thënë, me takimet që keni bë, keni tentu të afrooni, keni bashkë, do me thënë? Po dhe jo, shumë e vërtit, pa jo do të vazhdojë, në jam të thonë, nuk o që jena ndona me inën, se si në konë mas pore asë në lidhje, asë që na të ndon Te mas tash edhe du me bua një takim tjetër, po nesër me ardhë ina prapu në zdo me thonë që zdal me ina nëse... Po qka nëse ina vjene dhe thot prap lujti kë? Ja, po tash penkeq mujna me diskutu të në dhe me inën, se ka mun argumente, aj argumente edhe ishmi sëqaru. Ishtë që të sëqaru? Me argumente, a ditë dishka ma tepër? Po mësi që nashtë të si vjene tash mirinës, edhe nashtë të muj me kuptu me njonë, po du të da jo me më kuptu mu. Mësko në isan tjetër të cilën në nuk po edhim? Jo, qëfar se? Jo, ku zho, po thom nështëta mos, nështëta në prapaskena jo si një tu pajtu e... Jo, na dhe shkrujna me inë shumë normal që jeshtë edhe mirë, kështë të sot që me thonën. Oke, edhe pse, kërë pritëm jave në kalu në takimin, qyshe kalzove venin edhe atatis, po zbëlej qysh, kalzove që do tjetë një takim gogjaj mirë, po s'pe kalzojmë qysh, gogjaj mirë organizum. Qa takim këna me realizu në jarë? Okej, me nëj qik tjetër, apo? Si dijet? A, nuk i dijet. Okej. Allegro. Se di për të këta të dy, shof që më shumë, unë me ndoj se këta ishte, i kapi i fama, sa më shumë, i kapi ajo klikimet, i kapi ajo hajri, dhe se të nëzitëm e euforia dhe tani ja ku dollim, këtu që nuk besoj se të kenë lidhje këta të dy, nuk e besoj se mërgimi ka bëlqim për gjitha gocët, si që ne njo e shofim dhe me backstage dhe këshumë dhe me gjitha gocët ka dëshirë me qënë me dalë takim, por unë bëjmë nëse mërgimi, e pëlqen vërtet inën duhet të apresi edhe një javë tjetër. Me që këta kanë bërë, me këta... Ka pak për indra një fjallë, se kërë bojnë bashkë, këto në thëshit, a kemë pritë të tënë që për bojnë bashkë, ta shpëthu një javë alabidi që sënë bashkë. Po jo duhet apresi kytë për të në mbushë mëndje nesën, musë më mbushët mëndje akoma, po duhet apresi akoma, s'ka pëse më bërë të takim, sepse ti ke bërë takim akoma, dhe ke një takim pa e parë ne. Se kam me detyrën e më ta mbushë mëndjen ty e mu, se ke bërë detyrë, po thjesht e ke një moral për ne, jo detyrë. A pika që po thoh fauma, pëdëm? Po. Shka ko të bëj kjo me faume, nëse jam të të kuptu? Po sepse ti po thu dolem 20 sekonda, dolem fjallë tjera ti, nëse nuk do ishit bashkë, nuk ishit pse dilje ti në TikTok, pse mos me dalë? Në TikTok, edhe me thënë... Vëq pak, pse mos me dalë? Pse tani... Se ki shumë tjerë që ka ndalë në TikTok bashkë, që mos t'i marrë shembul, që
po dalin po lin loja Bruno me atë qikën Ronën edhe su... Po mos u bëdhe ti si ta, prandaj po thëmë. Se shavot keqe këto që ka ndalë atë. Shavot keqe atë. Po pra mos u bëdhe klikime. Për famë mos u mshit për famë, se për famë jetë ti këto, që qoshe që në emisionin bën palavra me krijen atë i bërë dhe, veç pak, edhe delta në backstage për qafën. Që ajo është famë në rovë dhe mende. Jo, s'kam tjetër e përfundohë. S'ke tjetër. Më sa vëmendje kërkon ti këtu, nuk kërkon askush. E, mare basë. Të mos t'i kalujmë gjërat personale sa më shumë. Jo, jo, s'ku du mi kalujmë personale, po ti që të ma fillë. Po të flasë ty, ti po më sulmon mu. Jo, po normal që të sulmoj se më së më kalëzot, ti mund përfund puna famë. Jo, po nuk jam të sulmon. Unë supozova diçka, vlaçko, dhe ti fillove duhet thënë fakt. Unë po supozoj. Okej, supozoj. Qa të themë, Allah? Jesh, më stuj kur gjo. Qa të themë, shkëllë? Po, në këtë punë në këtine dëve, unë ju thejsha që janë lidhët, ju thejsha i këmë thonë, po nuk unë besajshi. Interesant, sa metën ka ndesh me ngu. Vesh pak, sa metë po së në akun kur bënd lidhët. Po, dhe po, unë ju thejsha aty në këta thejshin. Vesh të kry mërë, gotë lutna. Hajde. Se qështë edhe maherat të cëmëna. Nuk i thonë që në lidhe, ki thonë po edhe jenë... Ja, jo, s'ku më thonë nësë njëherë. A jo, a? Ja, nuk më thonë tjertë, kanë thonë po në thësha jo, se tre takime i ka bon, edhe one me kryin tre takime i ka bon, po s'këna po s'ku gjonë. Okej. Ata njejtë. Tjetra, mërgimi më pëlqenë këtë sotao të qështa, se e vërtej që s'u deklaru asë njëherë, edhe e drejtë e ti në dikush pret ma shumë, dikush ma pak, që ajo është popo edhe jine nuk e këshalon fajtore në këtë ras se ko probleme shëndëcore që nuk po vjenë. E që kjo? Po, a e gëzushëm që fëse fiton këtë akime të dekono dhe me s'pët zgjedhë të ina? Nëse kë fitë për të kona ina mu? Po? Po, jo, nuk jam. Jam gëzushëm normal nëse si dijet. Rasim, qyshështë e këtë punën e inës edhe të tim ma tepër nështë si publik, se Allah nuk i divi senat. Publik, më shëti do më thonë fjallë të mërgimit. Po? Do më thonë e cikë edhe porzit vetë që e ka bo një hapë për mash, po dikur edhe bëhet vonë, ka njëri nevoj me ndryshu, me kërku fatin edhe tjetër pse jo. Kjo është mendimi. Po kjo fatin të kërku që sa muj këto? Po në gjithë me inën, ma si kanë dëshu që dyherë s'kanë mund me dalë, kjo edhe vetë e cikë që do me ndryshu. Me provu me tjetërën, edhe apet nëse vje mundësia me inën, pse jo, jam dakord me fjallë dhe ti. Edhe ti kështë bo qështë njëjtë, a? Nuk e di. Nuk e di? Pa ka shumë. Okej, Rem? Po, valën, më robe fasi pak, dëmonë, se ta kam pas raporte, dëmonë, sytë publikët e në sytë unë të mirë, po tash këta i kam probleme, nështëta personale, nështëta ka ndiku edhe pak të mërgimi që kria ka pas më falë. Po? Ina probleme shëndetësore, që apo di edhe... Ina? Ina, balni, se ka bova s'ko lidi. Edhe, a janë dikën, bova kia, ta që kaftu pak mërgimin, po mund me kuptu gjithë njëri që ka emocionet e veta, dhe mund edhe nështë ta së shë vetën ta jetë është. Dhe mund, kur njerë, zëtë me honë kur, dhe gjithë shka mund me ndodhë. Qika, që shë këshit një vetën, kur në momentet kur ki probleme shëndetësore me të lonë, ajë në të cilin ti mbështetesh edhe këqyrë se djemë po përvishën për thonë ajë që ta shpë dëmë në qitë njëve të këqyrë. Po, Valen, mesin e këty në dëve nuk janë lidhja, po të se edhe mu kanë dhe qatë pikën e lidhjes edhe mërgimi e kishë prit, nuk është se kishë prit. Po, okej, aso ishë Allah i kalën që a i ka ndodhë. Ama një anë e nanë më ka në vend të mërgimit edhe mu dikur më kishë bo bëllë. Apo këptan se mërgimit për më beqet se e merë vetë një hapë për jetë, apo këptan e merë, pëse mësë me dollë të kemë? Unë po këptoj që të ishë nërë për më vetë, apo këptan, këptoj. O Valentina ka zorin për mes gjatë vetë në takim, edhe pja gjuninës. Pa jo është të smunë, se amërë dhe ti nëse ishë kore smunë, edhe kishë të dashtu një person, oke, hajde vazhdo. Së ta kam asë ty notë në asinës. Pove që... Pove që mërgimit të ka gjujtë poshtë ty kur ke puna me inën. Po, ani, a bu më lenin dhe në fund të akryjo, a lene krejtë, s'pu folit. Moj mam në mërgim, nuk harrojem. I ke thonë kjo ka shepë. Unë nuk bëjt shka bëjt tjetë. A, oke. Unë nuk e thejnë me të kështë shka mërtejnë ata unë me të kështë. Ska dertë. Shumë e thjeshtë. Qka pëthu e lome?
Edhe kjo ka thënë s'ka more pëlqim për mërgimin. Edhe majrët edhe për ato dhe për ato për krit ka thënë s'di qa po ban kjo këtu, vala. Jo se më kone kishë skejnë ma herët kje me pas posë. Po jo se i ka ndështu planët, po... Edhe shumë pëtë interesant pëtë në gjepë ty, ja. Po po në hinë gjepë se jetu po shumë skena, po. Shumë pëtë në gjepë, po. Në gjepë se ne jemi pjesë e gjithë se keni marë shumë, hynit pjesë e jemi gjithë tu, tani ti mund të një gjithë qka. Po duhet me nguni, e shem ka fudi dhe Talleshen i përbër... Angelo, qikat jenë të folë, nuk do me thonë qahë që hapet një debat edhe ti me pas. Lutem, ordna. O, Valon, edhe kjo është femën, që ka përshemë dhe situatën me konsumute mës me mujtë ma artë, e kjo përshemë më thonë s'jon lidhë dhe sashtu. Na kretë të dim që ajo ka pëlqime e mërgjime, ka shprej pëlqimin për ato, po... Së di që ka kjo tina. Kush e ofën dojdi kanë hajtë? Po ti së ofën në dove? Unë e thashë i shala i kalon Ines. Po një moment, nësë unë jam lidhje me dikan, jam format dashërije, që të njës me i lovë, që shë janë ana, okej, jam lidhje, di që jam lidhje me dikana, bëden, më konë smutë, okej, djani mu më pretë. Po këta nuk janë lidhje, momente që nuk jam eshtë nga më njëherë. Po nuk janë lidhje, normal që se pretë, si botë, që të i vjen dikur dhe qau. E nëse kishe përqyti që tu dika dhe kishe mëngu një atë. Nëse kishe pranuaj përsoni dika tjetër. Më kanë lidhje, si kur ti me lëtonin, nërma që pretë. Nërma që pretë, po kësë jam lidhje heq me kërkan, se me më pritë mu, së nevoja. Shumë për jam një kërështari me ditë ka kënë kime të sotë. Unë jam e me mbinë. Shka po je kërështare? Jam kërështare. Se remin së gjatë këtë jalin e ri tha jo që jo, Sametin jo, Bruna në kam shok, Angelan jo, Eltani në zonët, veç mërgimi i kamit. O, Valon, unë jam e parimin, në qëfë se unë do të apëqeni mashkull shumë, do me thënë edhe smurë të jem dhe duke vdekur, o Valon, unë këtu do vi prapë, edhe do bëjë si kur jam super mirë. Nuk do rria do të një avë ose dy avë, do me thënë pa e para ose pa bërniska. Unë me thënë të drejten, diqka do të athem shumë të mamë, ditën kur... Me zomat masës për të një kemë. A, nuk po më gjohë, nuk e më falë. Okej. Në me thënë thash që në që së në takim shumë qef një person, ti e me dhe tuk e vdekur në prapë dhe të takoj. Dhe të takoj. Ditën që unë jam këthyër, në basik unë kam bërë atë skandalin që kam bërë në Shqipëri, që jam puthur me atë gazetarin, unë jam këthyër, në me thënë, nuk jam këthyër për emisionin, ta them troj që mua betë, nuk jam këthyër më fut prap në emision, nuk jam këthyër për asë gjë vetëm, jam këthyër me pamërgimin. Betar, me dhe se i kisha marrë parë sush gjitha, vetëm se kam patur shumë qef, edhe vetëm pra të jam këthyrë, me thënë të drejten. Prestoj të të vërtet. Jo, o Valon, nuk du të bëj rafsh, për këtu jam dëshmitarë. O Valon, të betohem, ka qënë e vitë me arsye... Sa e qëllon Eltoni, sa? Jo, jo, dhe me thënë Valon, unë e di që asë nuk e beson dhe unë se kam pranuar, ta thëmë. Po ku jetë i kalëzuj këti? Po, a po kujtën që nuk e dim na këtë punë? A një dhe unë thashtë... Po, apo kujton që nuk e dim na që ti shkryesh mas mërgimit. Apo kujton që disa epizoda unë e s'kom... Unë nuk... Jo, unë vetëm shatrisa. Disa epizoda unë kom thonë që ti... Po, unë vetëm shatrisa, ma si gjë tjetër. Unë e di atë punë, që vetëm i pëlqim që 20 e sa vjetë që jetën ti... Të vërtet, se tjerë t'i ki... E kam pasër, që të mos të keqë përtami, po, edhe... E ki të mërgimi unë ataj... Që si qërë në gjërat pastaj... Ata, unë bretë i ki... Mi pra unë po të regoja një gjësë si unë jam e thashtë, që se unë do jem smurë dhe do kisha qef një person, unë nuk do i kisha lënat personin. Unë me këtë parim jam. Kjo do të thotë që nuk ka përqim me së kjo e dyve. Jo, unë këshu e kaj logikoj unë si kri, dhe me thë nuk këshu ka mundjen time. A do mi u kujtu gjithë vërsa këni folja ti, kur jenë ndalë këta dy si qiftë, që kanë kalëzu që veç u ledhen, ti ke thonë, unë e di që këta dy kanë pëlqim për njëni tjetërin, ta shpëthu s'kanë, unë e di që këta shkojnë me njëni tjetërin. O, Valon, unë do të avashdoj të athem prapë që këta të dy kanë pëlqim për njëni tjetërin, se ti po më keq kuptonë. Ti the si e mendon juve dhe si do kishit bërë juve. Edhe unë të tharë, se si unë e mendon dhe që do kisha bërë. Jo, a je dashuruar? Jo, si jam e dashuru, me pasha zotin, jo. Nuk jam. Kënë e gjë me që është më burë. E kria përdojnë me thonë që Ina, nëse do të kishtë të pasë... Shumë, ma këpëton, unë këshu do të kishtë të bërën si kria, ma këpëton. Pastaj valon problemi se pastaj e masanaje këta shprejet kanë fillu me nau përzi shumë. Ti e the si do të ishit ndi vajzën nëse kishtë qenë smutë edhe a ideali ku ju... Po, pra, këpëton, kështu e mora për pyrë edhe unë thash mendimin të jam. E para, Ina nuk është smutë. Ina i ka disa probleme të cilat... Kajnë të bajnë edhe me shëndetin, po nuk është a priori smut. Se po mëndoj njerëzit e publiku se ku me di që farë smundje ka... Ka të bajnë me shëndetin, ta shë au të bua analiza, që ka të bua
nuk kam mërësi, po mërësi që kjo zgatë. Edhe unë e mendoj që nështë kishte pas pak ma shumë vullnet, kishte mujtë ndoshta ma ardhë këtu. Ti kishte në vedit pak ma ti për vullnet për me qenë këtu prezente. Mendoj, ashtu mendoj, edhe duhet me pas parasysh që mërgimin e kalan që dy javë të pritë. Edhe kjo gjasë po më duket bashkë. Pa një psa kalon shtatë zona? E i mirë, mërgim? Okej. Kështu që një farë mënyre jam edhe me krinë. Je edhe me krinë. Unë e po të kuptoj Antigonë që je me krinë edhe unë e kuptova krinë. Unë jam të dorsh më nëzirë shqetërsan për krisë, se pyetjen po e bona më përgjesh. Kria jo që ka pëlqim për me gimin. Kria is in love. Kria është dashurume. Kria... Nesë më s'ma arë më më rëgimi heqë edhe më s'mu t'aku këtë të bashkë. Kria manë një poster, kria manë një poster diko edhe në qatë poster dashënohat. Kri, së në më shef këtë punë. S'mu në është më shef, kri. Unë e di kria kur sërë që vjetë dikush edhe asi, kalëzën pëlqim për njerës, të shpejt e ka ato dhe kështu. Po, që fësa është në dashëni, dhe që tu është në mërgimin. Nëjse, unë... Po, pëll. Se kria... Veç mu ma ka kalzu që të sen, ka thonë i vetë me një smalov që më ka pëlqy një njeri, është në mërgimi. E ka thonë publikishtë, nuk ka... E do e thonë publikishtë, e thonë prapun. Kështu, e kam pas pëlqyër. Unë mërgimi është i vetë me person, do me thonë që nuk kam për ta pas kurina gjithmon, do me thonë, do vetëm që ta shumë sa më mirë, jo të betë më mërë, unë kur një të në time nuk e mendoja që një mashku mund që kam pëlqyër, do duha që ta shumë sa më mirë. Jo më rëbërdua vetëm që ta shumë sa më mirë, për të pak të në që ta ke mafra, unë që ta shumë, më këshu larkë. Nuk e shumë do. Nuk e di pëse shka që lumë, do të shi, që fa. Që shëshe këtë situatë? Që situatën që mërë kri që e tha, do me thamë, nëse unë e kam një përqim për një mashkull, kisha arë dhe së mund të... E ato fjallë, të di, nuk janë shumë për një marë për bazë dhe vërteta. Për çka së është e vërteta e fjallë? Së është e vërtet për inën, për shamon, së më marë për një mashkull, për mërgimin, për dresa, nuk kanë një lidhje së kur Elhamja dhe Eltoni. Asu nuk kanë pasur lidhje për me mërgimin? Nështë ta kryu. A folje? Ngova. Ani dhe? Ta është prit se po folion. Ani dhe fol? Për që më zbona i pas jelë që me onë mi thonë juve më sfolni. Kështë obje? Se kam po të gotë familjare. Shka, të dush marrë është rastë të ndiru. Mësë ndërri. Jo, veç një sekund. Mësë ndërri. Asë i fjallë, po du me krytën e një. Veç një sekund. A je, tu las drua. Ure, është lidhe me këta punën. Nëse manë me nusë, kam qenë lidhe kur kam thirë nga spitali. Nuk ke qenë lidhe kështë të thonë, zdip se pëgutash. Kështë të prit mi kry kjoj, po të përmer një kry. Nuk ka qenë lidhe, e ka shfridzhu rastin, e ka gjithë me toden, përmes telefonit me e thonë, pritem për takim, zgedhem për takim. E ka gjithë me toden, një formë në është ta mu më të mukon edhe kjo. Ka mujtë edhe ina sonë të me të kjenë telefon. Se po keqë kuptoj të valonë, unës po e ullë këta të dy, unës po e ullë inën, unës po i them që s'kam pëlqim, ore të kenë pëlqim për njëri tjetërin. Unë thjesht po shprej se qa me ndoj unë, kaqë, se po keqë kuptoj qdo gjë. Por, kri, në të njëjtën kohë, në të njëjtën kohë pëlqim të madhë, edhe nuk e më rrenë intuita ka edhe tina për mërgimin. Por e ta ketë kush ta ketë o ti mërbur. Tin, pëse s'pa e pranën? Se me pranu. Që ki pëlqim për mërgimin? Tho që e ka më në qaq pëlqimi që të bëni ju, në s'kam qef do sanët mija private, po ju mërana që e kam, ja shprej dhe ku e shë këtë pikë që shën këta dë. E kuptu, ki pëlqim po është privat, zdo me e kalzu. Që është tu s'pa ku e tha. Ka këshit pas dit ju ka një herë që është. Ne, më që kjo ka rejkë. A, që... Për tu që ka rejkë a i në sanë? A, jo i njës nuk është, ajo se ka po, dit. Po që për tu pëse në emë në? Në emën. Vendi qëtu, kjo pjesë. A, dhe më tonë me... Atëherë që kusë të ndërruar, ndërpresim këtu transmitimin për të lidh drejt për drejt me studio nr. 2 të Eltoni aty që ka folë më vesh. Ja, në dy misionin aty gjua që ka puna. Ja, pyta për se kuptova këte, ca e nemun, kjo ka rikja se kuptova realisht. A. Edhe i thash që do me thonë. Ata sfigoj? Yes. Ja, që ditë. E malkuar. E malkuar. Që kjo më tha sa e lumëtur si ka rikë. Sa e lumëtur. Përveç që Ines në këtë studio, mungon edhe një tjetër person. Po.
Jena hala të folë prinën, në di që mungon edhe greke. Sa metë më së mërzitë. Po, hala se kemi kry punën e inës, po mëndaj. Po shka? Që mungon greku. Aha, po. Ronë, që shëshet gjithë këtë problem të inës dhe të mërgimit? Valon, unë në qofë se një person e kam pëlqy edhe vazhdoj me pëlqyn, më ndoj që kësha prit dhe i risat vija. Interesant mërë burra edhe gra edhe publiki ndër unë është. E pëse spithu brundët në ta preda kështë. Kamera, kamera shetë gjithë shka. Po, unë e po foli për veti, nuk po foli për atë. Po, mirë se s'kon dhe na. Refuzovi dy takime për Agnesën. Jo, refuzova dy takime për Agnesën. Për Zosovi. Çka ke po që i të rejkë të Agnesa? Pa kena thonë në burme për para se s'u ta përmën farë. Antigona, është shumë interesant se dija i për cilë këtë semët tu, a mu më shme i kapë edhe dash, kamera i shë, po nuk e din, se mu më të me po kamera këta shka ka vonë, po nuk e din ku e ka atë shikëm. Është shumë interesant njerës të cilë kanë pëlqime edhe tjetër ka. Edhe në të njëtë në kohë kanë frikë me shprej, qysh i tratën shikimi. Unë i shatë të sene. Momentin kër Rona është të folë dishka për mërgimin e vjetë me shikim Bruno na me folat fjallët. Njëjtë e bën e lhame, kër është të saj tjetëre, saj tjetëre. Êshtë shumë interesant. A ty e kupton ku i tutet e ku i situtet? Nuk ja kam friken me Valon, po thjeshtë e thashat mendimin që anë e mendoj për qatë personin që kam pëlqen për ta. Pse sytë ka fëllë që shkun të bru në pëshemull, pëse jo të Angelo? Sa ta e përqenë mërbur. Që, ta shkuj thashe pëse jo të Angelo, a këthej krytë ka Angelo, dhe me të kryo dhe fatë me syja petë të bru në, dhe me këmë zbu në gabim. Në halimi. Ha? Në halimi. Okej. Shkuj me temin e dytë sonë të miqë. Tema dytë është greku, e keni po jave në kalume greku që, jave, në misionin e kalume greku që nuk ke shumë arsituma ajo pse iku prej emisionit, ke moment nervoze, po dyqysh nuk u arsitoj ke që bashkashtu ik, pra ta që ka keni po ajo, po pra ta që ka shojmë na, që ka të ndodhë që një kodë gjatë, është një farë mitësie dhe në rejtje, dhe në armitësine mes të grekut edhe Samedit. Edhe qa që ka njësë me shku Samedit njërva grekut, edhe greku Samedit, edhe Samedit cialen edhe aji bëhet nërvaz, edhe dini grekin që bëhet nërvaz, sa që mos pëdurojnë asë kur përfolin me një tjetërin. Greki edhe son të mungon. Po. Shirë rjetë. Shirë jam. Po. Nuk... Tha nuk vi, tha din Samedit pëse nuk vi. Shko ke jam, dhe më ho. Qashtu tha? Po, pse të ka thonë ty, nuk më ka thonë mu shko kjo të zviqë? Se ti nuk je moderatori, se une i thamë, pse si arë në mision, une i thamë pse si arë në mision, edhe ajmë kalëzën mu, thëtë, së pëvi, thëtë, sepse i kom dysa arë syje, po thëtë, mas mirë e di Samedi atë punë, pëse? Që ta dhe epizodën e kalun, kur u qudi qysh kërja një sa unë me full, nuk pat u qudit edhe onë, nështë ta, s'pe di, ako diçka tjetër edhe edhe atë e onë, asun, se po që të shkaj arsutim, këtu një tim të u bëhon, edhe që është depatujmë qëtë, po si jam të ditë asën pëse, qka ko. Na mirë kena full, mirë kena qu, po... Samet, si është e mundën që jetë o thanë që mirë kena qu, mirë kena full, s'po e kuptoj për qka ka dalë për emisioni, nuk po kuptoj, dje ju këtë, a këtë prezent ju, kur u ka për. Jo, bashkë ashtu jo, ju ndam qunat se patët për me, se dikush do fitatë në drast. U sulmut keqë dhe ju ndam na, nuk patë kontakt, fatë mirësisht ku gjohë. Një gotë u kapë aty për me urokë dikush. Po, dhe sa i kanë hi njerës mi ndam, mirë që s'patë kontakt. Samedi. A di pëse ka ndosë që ajo, apo asa të se di? Ason, sënë pe kuptej, unë e di paka shumë, po kisha deshtë... Qatë paka shumë i në në kalzanë? Okej, kisha desh me ditë jo për qëka ja me Armenja që këndohë të një të onë. Na nuk i në në këfiz, ti bën atje... Se ne, a mënimi ditë ju pëse... Jo, jo, Valen, nuk është se... Paka shumin, ka zëba, paka shumin shorë. Arsujem pëse? One, ta shti se nuk po dalë të persona tjerë. E këna pos një loj, se s'pëdu ta shtiktuk i ju bën gjithë të herë, po...
Një diçka ka bo ai një far, ka dol me një person, që une nuk i kom po senet mirë me qatë person. Edhe kur e kam po edhe familjarët e me qysh, ti ke pos në këna pos probleme, ai ka dol me ato qysh ti shukin më të mirë në Grejkun, kështu kështu, nuk i kom full. Edhe e këna pos një lojnë TikTok shtunën, më ka thiri, këmë thonë, ju s'muj me lu, mos këna kontaktu terin tonën. Në unë gjerim edhe... Dhe me thonë, ti kondra... pas ke ndikim për familjes tonë, se të pas kanë thonë... Jo, Greko... normal, one, se më ka ordinati kërë këmë po me qatë person... Po është pas kanë shti edhe familje, ja, jo, po edhe ata janë prejkë në qatë rast. Ah, okay. Se ti shukin më të mirin, kurse ti ke posë probleme edhe... A ki shukin më të mirin në Greken? Po e kam, po veç po du me ditë qka... Pse kupje e paj, se unë ja kuptej edhe... A, ki thien telefon me vetë, pse së është emision? Jo, elten veç ta kry. Nuk e kumë thirë. Ka me thirë. A ty thirë e ti. A një është pajtë? Kë unë nuk e di, kë ka e lojnë ndjesi jo, unë rojë mos tjetë ekstremi, kuptone që të arritë mungoj, do më thënë, unë nuk arritë kuptoj diçka. Dërdje, u zitu kapët në grusha. Sa herë jeni shame robe me familje, prapë. Do më thënë, jeni persona që unë nuk arritë kuptoj, ty të mungon e në këtë studio, ti nuk jere hatë ashtë në këtë studio. Jo, unë po, e di shumë... Që tash me që gjestin që ka punë... Jo, nuk jere hatë se pa të mungon e i. Va, bon me ditë ashtë ku është problemi, se... Se, e të në djetë ishe po... Ti dje u zive ma të më romë rishë arushë në TikTok live po, me këpë hynë me këpë të ku është problemi. Jo, se është realitet, shumë a përbore janë rokë, shumë Greku me Sametin. Ka ndohë shpesh që janë rokë, janë pajtu. A bëdën, është një meni, është një interesantë të shkabë me Sametin. Me këtë del, do t'ja njofi gjithë qoqërinë, që se Greku nuk i tregurisht me kreta, i fillon zefi të lëret. E rinë rrën komentet, kush e shkruun, dele i se dole, unë sa rrita kuptoj që... është i fiksun mas Grekot. është i fiksun. Jo, jo. Kjo është i fiksun mas Grekot. Onë nga, se onë e të thashtë. Sepse jo ma lakë se shparë më falë, më thamu këto dje kanë qenë, a i kapi gotë me i rakti. Pasim të që. Kjo është pare, thire thapëse s'po vjenë, tha. A kuptoj, në më thë nuk i bërë përshtypje fare këto gjojnë ati. Qo se zdo me pranu në i kem gjimet, pi kamerave siguris. Po, qije që joni kum shua ti. Ai ka kop gotë, okej, okay. Në regull, mos veç deshta, unë ja kuptej, kumë thonë gjdo herë, e kuptej. Ja kuptej nervozën e kejtë. Qka tha, qka tha? Ja kuptej, thash nervozën. Jo, qka the para kësaj. Para kësaj. Tha i kumra une, Greko. I ka më shumë. I ka ra, i ka, ju ka dokë që i ka ra. Ta shqip, se okay. Ja kupton, ti në shpegon, pa që i kupton? Une... Nervoza kush është, pse ja kuptove ti nervozën? Ja kuptej nervozën. E ka dojnë më zelë që më zdil që atje. Oh. Samet, kujna i kjerati dje? On? A the pare si kamera. A ju që më shua dhe unë ja këm prit edhe... Edhe që shtot tash? Samet, a ja kem shuti dje Greku ta? Po, oh, vala. Po. Po. Po, vala, janë t'i gojnë. Po, vala, i disa fërës. Po, sa ju që unë kam edhe normal... A i morë gjëmua dhe unë e së në durova. Është quar Greku me të madhe dhe ka thënë qohu Samet, Sameti është quar këshu, u thash qa i bëri, u thash do dilshin për foto, ti e qohu Sameti, pas asa ka fru Greku e ka gjujtë Sameti me sa ka pas po, fuqje. Po, për me se po. Nuk e di. Po, po, i ka rëmë, kam thënë. Edhe prep mas gjithë kësaj ti se dim që së është Greku këto, po. Po, që ta dhe na jena zidje, unë po thamë kejtë. Po, si një shumë herë edhe mërgimi që shtashtë. Si një ziti për thunë, po, unë ja kom shumë. Pejtë që ati rosti që ka dolë me qatë përsën, tjetër nuk i di që diçka i këmë bëhë. Valon, kjo është fiksu mas Greku dhe realisht ati ja. Kjo është kjo situata që... Qka be kje fiksem? Je fiksu më vla, ty të ashi... Qka është kje fiksem? Më në tash, e kun kuptu pe fillimit, ja kuptej gjendje, që shka... Nuk ka të familjes vlazër. Fiksim është ku ti intereson çdo detaj edhe çdo moment i jetës e ti 24 orë. Jo. Me kënd po rrin, ku i po i shkruan, me kënd po. Krejt. Jo, bash ashtu po. Unë ju mundova minimum çdo herë me ofrua me vetë të kuptoj. Sa më vonë gjerimet, ti më the mua o krija me vërtet xhelozon për Grekun? Për çka? Që më the mua di kur mbaruam gjerimet, edhe te shtëpia. A më vërtet xhelozon për Grekun? Çfarë është Greku? Kështu të mpyet për Grekun. Jo, nuk ka ashtu. Tani më ke thënë. Shikoj. Një shenjë fiksimit është kjo që është ngar, domethënë me takime, un kam 5 me 5. Asma nuk më pëlqen kjo që bëhet. Mram tha, inshallah le të mos mzihen, mund të thotë inshallah nuk zihen edhe Grekun. Sa ti thotë bëjmë 6 me 5. Kurse me krim tha jam 3 me 2 tha kam fituar. A kupton kjo? Me kthej çako pa. Do ta dëgjoj Mangjellon. Po këta janë shok, janë shumë shok të ngushtë. Edhe kjo është sado që zihen se dy shok të ngushtë zihen, debatohen, arrin, po këta i kanë pa limite. Janë shumë shok të ngushtë dhe nuk besoj se
ky pa grekun asnjë sekond nuk rri. Dhe janë shumë shumë shok të ngushtë. Kish bë shok të ngushtë kur ai. Po janë shumë sepse me shokun e ngushtë. Një sekond. Një sekond. Me usha, me familje, me motër, me mbesa, me shok tipin e ka. Po nuk është tip ajo. Merën. Ai bën 1100 zeza. Ja, ja, spajtona me. Merën. Merën. Ja, marrin vesh kujt. Spajtona me Angelon. Po janë shumë ngushtë, do të vriten pistoletat. Ti e vet i këtij mendimi për punë ofendimesh gjojnos. Mirë ofendimi, po mirë se nuk i marrin këta as nuk i ka. Pse më pranoni shok të ngushtë duke të çarë nga familja? Po lebe ti. Po nuk e marr unë kontë se vetë unë jam ndryshe, ka nga tipi. Edhe me ty ka ndodhur rasti. Ka ndodhur rasti me mua dhe kanë qenë tani ai ky ja di atë se aq ka aq bën apo. Sa më të ky të dash shumë botën. E shikon na. Ky është mundi me i thon dikujt shok të ngushtë kur ai e ka lëshuar misionin për këtë ai nuk është. E ky është në mision. Po ky është shoqëria më e ngushtë, kjo është shoqëria më e ngushtë. Shoku i ngushtë e vet pse si ardh ose si me shok të ngushtë. O shoku i ngushtë e vet pse si ardh ose thot nëse zvjen ti asu në sri. Edhe Daksi vazhdoi garën PMI ku doli nga pikpratet. Por da. Thera Grekon telefon. Po. Thuaj pse e largu se uni thash se u largu për atë ne kalon emisionin i ka thonë se svimo, çe rriktina, apo kupton? Po. Tha thirrëti. Po jo thirrëti thash se ti. Po ja shëllë shoko, po kjo ne nuk është sherri ti kur duhet me gjithë fajtorin kush është shein në këtë mes, kupton? Është sherri ti pse u boni debat duke thënë ç'është emisioni më i fortë. Po, nuk tash, nuk mundam mos jem sikur vllazni këto. Ata djeuzin ngrushta, pse nuk pse u futën emision? Mos ishte futas dje. Sepse që të cumë nga dhe i thamë që duen më të i kalu. Po dikur të thëtë më bolë, po thamë. Mira, më bolë, po tashtë. Ske ku me di qëfar debati me Samet e Ske. Që i reagoj Greku. Ashtë pasuaj, se dija di një shash shkaku dhe shkaku pasuaj. Jo, më duke para pregatitva, jo, të thamë unë. Po, më duke para pregatitva. Shkaku atë tjetër ka, pasuaj atë tjetër ka. Ku një mushtë, po, në qëtër aspekt, amon. Prapë se prapë, se di. Rem, Meren, kur Greku e kupton se si është Samedi o Valon, nuk ka pse ti marrë gjërat aq personale afër zemrës. Qysh është Samedi? Po, mirë, Samedi është njëri më i qetë më pozitiv o Valon. Po, Samedi e di që nuk i bën gjërat me të keq, Samedi nuk ja fut njëri ju. Edhe Greku si bën me të keq, po është ashtu eksploziv. Greku zëve për i qik, mërzitët. Edhe Samedi tha... Sa i përket këto krit lutem. Dhe jetu e mbroj Samedin me gjdo kusht edhe në gjdo situatë dhe kjo nuk i bën mirë Samedit. A di qka the, sa po the? Sa po the që një njeri që i ka ra grusht edhe po mësu që ke qenë dëshmitare që Samedi i ka ra Grekut edhe tash jetu e mbroj Samedin. Kri nuk po t'ka hije. Tashi për desa Greku i qohet edhe i dilë si i fort, hajde, hajde, për ta rafur dhe i gjuan. Tashi normali që da i doja kthej. Po i ka gjujtur, normal që i ka më vetë mbrojtë. Kushe ka gjujtë? Greku ka gjujtur në fillim Samedin, Samedi i ka rënë grusht. Pastaj e kanë marrë çuna dhe kanë po. Greku është shkuar për të rrafë Samedin. Greku mendonte se do rrifte Samedin, Samedi nuk do i kthente dorën. Greku nuk është fajtor deri tani. Mos po them se është aq fajtor. Tash Aminetën e duhet gjej. Jo, jo, asin nuk do të na. Greku shumë mirë Samedi, edhe një të shumë mirë. Ka pse të lërë emisionin kot për Samedin, se s'ka për Samedin këto. Ka për ne për çik ka kaos. Ky është fiksuar te Greku, po ta them sot të shlu. Ah, çe dha tani do ta e kanë fiksuar. Po lejse se son famën që më koni fiksuar. Po çfarë tuaj nuk live aty sa ka dorë. Po live famë ka hyrë. Po çdo kush ndel mërgimi. E që ti kërish Greku? Pa, pe kërish, në ashtë e kam më të shku nërva. Pa, dadet dadet, klap, qash më të rëtë. E motaseti, qda herë thu, po më shka nërva, motaseti. Si sa bëtë dadet. Po, po. Qda herë, në ashtë e bajnë më të shku nërva. Sukur ti që më shka nërva, me nësën. Jo, mundë, e shëllë pak në me gjelos. Na t'ja u fkej, thoi ke Greku, që ti e pajtu tash me Eltonim, që s'pore me mu. Samet, ajo është diçka... Kaldzej i Aroni, shka e të mështje. Shëqëri Po mi me kërë, ata i kanë, a i e ka tipin e tilë, kërë e ka ndryshë. Po që po nëzirë, gej tani të këte, që është i të shumë? Po zë, shka? Po, fiksim, fiksim, fiksum. Po, ja, ja, ma. Fiksuar t'i personë një tjesë. Ja, ja, kërë, kërë, që shëtë e qitë, kërë, kërë, shëtë e qitë. E këta të lutë atë kiku i desha po fullë, se dhe të publiki kërë. Ose nuk e di që problemi ke, vla. A, që shto thoi të e do... Ose po thajmë unë që një e fiksum të një të tha dhe Valoni. Po, ti thu edhe i fiksum edhe ma thoi që ti reklama kësi. Zdo herë që shto thu. A të do shi pse pipa reklama kësi sen. Ose të lezor, mërë burë, për korabin, kur rika e me korabin. Jo, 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 nuk është të vërtet, jo. Sot urej që të fol, jo, burë, ja, ja, jo. Kori me grekun janë pa shok. Shka fore, o kanë që, po ne i kanë kështo. E gjitha fore, pa se për me të publiku, del keq, ke me nëjnë, ku me ditë qka. Valaj, po. Nuk është e korabi, ku në korabi, le e korabi. Po? Eltoni, tu je i fiksun të Elehomja, e të nuk je i fiksun të Greki, se i bjen e kondrëta.
Mire, e kuptoj. Je nxjerr shumë kës djalë. Jo, po çfarë nuk do dashnor. Dia, me çfarë arsye u të thon? Ta bësh i fiksuar, fiksohesh me të një personi ose ke idhull ose ke diçka të bora. More pse? Pse kur vjen Cristiano Ronaldo shef 6000 meshkuj aty të do thotë që janë 6000 kë? Ti moshull ti? Qysh? Po më qysh fiksohesh, fiksohesh te Ronaldo kur do me bëu futbollist. Fiksohesh. Mu më marr dikon shikoj jetën. Mu më marr Julio Cesar, ish portieri i Interit, un gjithë ditën rrim atë. A kupton? Nuk është thon kjo gjë. Ja, ti e fiksuan mas çenit. Po, është bora, është çen. Atë do të thonë që ti është fiksim të shoku, është çen bora. A shoku më fiksues pas apo ne ardhi kush më fiksues? Jo, më nuk është fotbolla. Çi bez. Bile është temë shumë rëndësishme, është temë shumë rëndësishme, e kemë përjetu mas shumë të në shkolla fillore, mas shumë të mesme, e kemë përjetu të tonë. Kur jemi bo me ditë edhe me kalëzu që na kemë jemë frajera ose jemë në që shëshni, nuk ka bo fiksim pse një shok i klasës që është ma frajer, por rima ata e me mu jo. Ose pse ati tjetri ka bo fiksim, pse ky përri me këta me mujot, bohet fiksim o bohet, është fiksim, sepse e kryon si model për ty. Tash, çfarë modeli atu kryu? Një njëri biologjik nuk e keq kupton atë që thashun. Pasi shoqe, që ja shpjegoj që të rrasë, unë pasi shoqe që 10 vjetë. Ta. Do me thanë, ma shumë 24 orë leja me ta, jem kam për ditë, bashkë, këtë për ditë bashkë. Edhe që po thotë Eltoni, ju kom fiksu unë asaj. Apo kuptan? Unë e kom pasë edhe shoqe tjera, edhe ajo ka pasë shoqe tjera, po çdo sekond, çdo dit, ajo ka pasë shef me nejt me mu. Po da. Ska ka gjërizu nësaj një shoqe jam, ja ka nejt me mu. Ska pasë shef me po kërkën nga të mije. Po është shëshni, së soj, ajo fiksim shëshnije. Apo kuptan? Dhe po fiksim është. Balon, këtu ishim, unë isha këtu. Unë i fola Gregut, se ne, unë nuk kam dalë mo me Gregun. Që mas rastit, e di dhe lame, e di, kjo që nërë më ka pyta, ke dalë mo me Gregun për kafe. Unë nuk kam dalë mo, më falë, unë përveç raportit që kemi në studio, përshëndetemi se jemi një familje madhe, kaqë. Qëlloj që ndrumë dy fjarë, ta ky lujti. A u pajtu t'ju dy, a u pajtu t'ha dhe qenë herë. Ky është fiksimi, nuk po themu që ti ke fiksime tjera. E kuptu, me kuptu, s'ke nevoj, ja shpigu. Ajde qëtë, mi si po thëtë të tuni pëse fiksim. A ta kam shpigu. E kuptu që tu ka bo shoqa fiksim. Ta një prezitor të me përfundu. Edhe tani ajo shoqja, edhe që shumë rejke me munas, as frajerë së mu isha me bo. Po bravo dhe tim, bravo dhe tim shumë e mirë. Vallajin po se nuk isha askun me dal me as me fol me dikon, çfarë do të bëj gru? Ju. Edhe slet për shkun. Edhe kanë Gjakovës bile. Te shok të fol keq, mundet më shku te çaj djali që ashtu tu paraqit me çajt vish për Kjo ma shumë t'u gëzu që korabi nuk erdhë mbo. Jo, be qëfarë t'i malë tënë, shkaj të folë për zutin. Që, po t'i... A i t'i di shkaj të folë e ju. Ska o korabi, s'ti s'pa e kuptonë. Vez, në shku një komente, a këni pas fiksime, apo ju ka pas dikë shpikësim. A moj me folë për... Shumë normal. Valjan, se se kërita për qitë fiksime. Po. Që po thatë, t'u ka fiksu, s'pas në një asone kërë, sejfte pedi, jo kryin, rejko për t'kë Një shështi është nevojshme. Se se kryta, avalan. Për bërë fiksimi, qa për dhamë? Për i vemë se i përmeni. Vesh ti e për ragu shumë kesh, kërkur së për ragon ty, për dhamë shumë së dipsa. Shuja ty. E lëvi klasu sa me. Sepse me bo... Me nejt me mu një jo. Shuja që akoni nevojshme për një nevojshme. Kaq, shështi është nevojshme. Sepse me bo me pranu doshi fiksimin, atër du të me kalëgju që m Ni të eltoni, ni të nështë anija ne. Ni dhe të valoni. Pse? Po, okej, e të valoni. E, unë ka herë ti konceptin. Që së burë, për e kuptumë, kesh, apë do me thonë, prita dhe tjertë. Po, ta kryjë. Për jo ka e kesh kuptua në valon. Lërë i rrë, të isha si Samedin. Unë i thoma ti shuj, ti për më kalëzën, pse api thoma ti shuj? Shuni dhe të angujmë Samedin, jemi të sulmu njerën. Po, se pe epizodës por, vish na dy jim. Vish na dy, edhe shumë mire kërë Më ka marrë të banesa vetë me bujtë, më ka njëftu me familjarët vetë, me kejtë, regullë, më ka kalzu për jekat për kejtë. Më i ka shprej. Dë më thonë një shok të ngusht. Po, tjetra, unë i kumë thonë shumë herë që i përngjohën, e ki lojnë suku një shok i jemi në shko fillur e shok ngusht. Dë më thonë e ki fiksim. Po, që ta. Tjetra edhe one kam, jo, nga, e këm posh... A, po që një që atu kryu një person... Nga, një shok ngush, e këm posh, i në gjonë që ti ndrukë së kuraj.
Shko fillore që ku posë shumë shok në ngushtë. Tjetra, e kuptej se kot kalune, një kalune të keqe. E kemi kuptu edhe one, ato. Edhe one kam një kalune jo qaq. Po. Jo qashtu, po dishka... Po, të njash, me si cili kem kajt kalume, po, dishka, dishka. Po, dishka një farjeke kam edhe one, po. Që kur dal me nëj... Ka o bombe? Tha shkrajnik kër i ke e ka. Jo, jo, tjera se ne, nashta me nej, qik ku dalë të kem, kam ja shprej që ato. Me që ato të tjitë të stanë. Okej, okay, bravo. Osh një farë që se që ata, qka ka hek, ka edhe one, kum hek. E kam një hek. Regull, Samet, ne kem qef me i të kalu të gjitha ato heka që ki pas, jo veshti po këtë. Por da. Kësha bo një piti për Sametin, por në rrath që jo, i një dy shok, edhe keni pëlqen për një Godz, vajz, qik, qa kështë i ba? Po që, kina posë dytë për krijin. Po? Ta është ty... A i shokë të forës asë të rëgjasion. Po, kri se ka pëllqy asë njonin. Po, okej, okay, edhe... Po, nëse një vajz i pëllqen dytë. Po, nëse se ka pëllqy grejkin. Lutem. Ko shkrija? Lutem. Po, nëse një shpëllqyshin për të bëndin bashkë ta. Ja, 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 Kris ka pëlqy asë njonin, por nëse një vajzë kështë pëlqy dytë, kush a ishe të rjekëtja po greke? Po të është në varët vendus të e vojza. Unë sa me din kër e kam pytur për të qënë se do isha e lidhur. Po, unë e... Në vendus, për po, valon. Pse s'po i thu pra asaj vojza se unë po të rjek në... Po, isha të rjek se kisha po qef për shok mirë me po mirë ato. Po, sa me... Super vetë. Po, sa me, po ti më ke thënë mua që thash unë që se do lidhe mu me greku, unë ti që do bësh, ti, ti ke thënë do jetojmë të tre, dorim të tre. Ja, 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 të kri, aja u konë shako. Aja u konë shako, bede. Po, shako. Du ma shpjegosht i këtë situatë. Po, si kthejmë edhe shako të këtë. Po, du me ngu qika djemë. Po, valon. Po, sa me, ti për shemë, nëse i shkon greku me krinë, unë isha të rhek. Greku mërë, ky, Sameti mërë burë, lufton cili po bon takime me shumë pojka, jam i 5-5. Po, e ka e diktofa. Po, e ka e diktofa. Grekun, unë e do të me vdhe, ku, ku që a ka me bo, ka mu tra nuk krejt, pojka. Po, në gjë. E ta, mësë më zhjithë, nuk po mësë të zhjithë asë Grekun. E përjeton jetën si gorë, apo shini. Po, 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 mund do të kuptosh di që nuk ke pata me qëllim të keq atë që të thash. Ta. Jo me atë kuptimin e largës është anormale fare, nuk e kisha më të qëllim. Thjesht është fiksimi që po diskutojmë, që mund ta duash si shok, do të thonë, nuk e di. Po i kthehemi edhe jashtë shkollës se po thotëm për ngjarën edhe me shok. Shpesh na ndodh edhe në klasë ku jemi, kemi gara të tilla. Lutem, kemi gara. Çfarë ka ndodhur kur në të njëjtën klasin ku ndonjëson sa shumë të mirë. Që edhe me valzu kanë valzu dytë mas mirë, edhe i nkona ta të dy që i nkona në zonësat matë mirë, edhe me i garë një landë kërë kanë bo, gjithmonë në garë, edhe gjithmonë këtë klasa ndatë cili me cilin, cili me cilin, po në fakt njëtën rralë ata i nkona shokë, po shokë të pandashëm që s'kanë mujtë pa njën i tjetërin, po që kanë bo garë gjithmonë, që ashtu po është pa ka shumë lidhën e, oh, e Sametit me Greken. A ma është oh, diçka, sa ka pasur shok Greku, nuk e ka Sametit, a ke sigur të? Qysh? Sa ka pasur shok Greken, nuk e ka Sametit, arroje. Ti ki pas shoka? Pa nuk... E pëse se kreve në mision? Urdo? Sa është baja? Unë i ka mbyllë raportet me Greku, në ti. I ki mbyllë, a? Ka mbyllë raportet. A, dhe ti ku ke prish me Grekina? Ne këtu e kemi diskutu unë për shëndet. Dhe te atër fikse me paske pos. Në alë se s'pë di gjohën. Si se din. A nuk falë një mu me Grekona? Në studio për shëndet e minë. Që pas në pas, për dik në gjohë. Ti ko këtu e prish pra Grekën me këta? Se? Me Samedin. Po kove të fundit Samedin piman nga të veti ti. Ti ko këtu e abo Samedit? Qa thema? Qa thot më regjë? Temi se paske pos ma shok se onë. Te paske pos fiksim dhe më ho. O, tha shokur e jo fiksim. E që është allon si shok, po, edhe të unë thove fiksim. Pa, një ajo, Samit, kjo s'ka gjelozun e herë, për grej për që gjelozun. Po, sa, mëra i femër nuk onë, shka, shka ju ka tek gjelozia. Pa, i femër nuk shumë ti gjelozun pranoj e mërë. Po, jo, mërë farte. Të su pranon që ko fiksim, bra ka posë? Përzi senet. Tu përzi senet, po, mas shumë të jetu i përzi lë toni. Po, me toni, gjithë, pa ty e di, unë, po, ti në regulli e. Për rregull jashtë përmendja ato që desh ti çka? Ato burmoj. Sim. Po spedi kam ja nis, mos pori po du dashin mi vë diçka. Ha. Vez vetëm. A ke pas shok në herdash? Gjithmonë. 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 Pse e përzin këtë raportin e shoqënisë me dashni? Pse bën e pyetjen që nëse dy shok e dojnë një femën,
çka ndodh. Që po ta bojo në ty pyetjen. Nëse dy shok dashuron me të njëjtën vajzë, ti si njëri prej aty në dy shokëve, a kishe lënë shokun për femën? Po. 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 Burri. Çfarë lidhesh është një? Burri. Çfarë çon ke? Shënia. Ku po e çet ti moshkën para femrës? Nuk del se nëna plus minusi gjithmonë. Ti me një femën krijon lidhje, dashuri, jetë, gjithçka. Me një shok nuk krijon. Shoqja gjithmonë e dyta para familjes. Po jo, s'ka lidhje, nuk e di. Nuk e kisha lënë dot shoqen tim të sigurt. Nuk e, nëse ti, unë do të them kështu. Nëse dy shok, mirë se po rasëm me një femër. Nëse ti, a do dili? Po nuk thuhet dy çifta, nuk thuhet dy shok. Po dy shok pra. Për dy vet janë shok, thuhet një shok. Nëse unë nuk e lëm me dy shok. Dy shok. Edhe, për shef sot. E mëzorëm të pjesa e femrës, po mirë, po ta nxjerrim të shoqëria që është shumë e madhe, ha? Nëse unë do kisha, jam shoku jot i ngushtë, dhe do kisha i problem rast vdekje. Po, po. A ti do më mbështesje apo do mblihej që unë të rrezohesh? Çfarë lidh ti pjesa? Po një lloj po ta lidh, është dashuri. Shoqëria është dashuri. Jo, mbështes. Un kam shok. Ka ajo pyetje te Antigonash, mos e përzihesh ti. Jo, jo, je ti përzi shok. Je shumë ti përzi. Mas pori. Është dashuri dhe shoqëria është dashuri. Është dashuri, po. Është dashuri. Dashuria nuk konceptohet vetëm mes mashkull dhe femër. Është dashuri. Shumë faleminderit që na dashuri po shaj. Po, poet. Pyet. Poet. Kemi këtë. Dashuria nuk është vetëm mes mashkullit e femnës, nuk është vetëm me të dashurën, dashuria është edhe shoqënia. Një shoqëni e konsolidume, një shoqëni afatgjate, një shoqëni e sigurt, nuk shkatërohet për një femën, as për një mashkull. Për një martes, ndoshta, po për deri sa ishë në atë fazën e pëlqimeve, mu më duket kjo që ka thot dashi për mu, Antigon. Unë e mujë mi respektu atë që ka thute. Antigon, po me të kërës mojë. Dash, unë jam të fol njerë të kryjësët në goha. Ajde, vazhdoj. Sa i përket fiksimit, fiksimi është një piesë na fiksohemi tonë, na tonë një na të fiksohemi. Nuk e di pëse për ju e për bëni që atë shodë dyqme. Ajo është i fiksu me Grekon, që ka dion ti i fiksu me Elhemen, që ka dion Mërgimi është i fiksu me TikTok, ka dion ai tjetër është i fiksuar, po Remi është i fiksuar me moral, tonëve unë që tash u gjej ka një fiksim. Po. Nëse bashkëdoni me ftie shumë kokfortë tin. Po unë të vë. Nuk po do individualisht, po fiksimi është deri diku normal. Samedi nuk është vetëm te fiksimi. Samedi nuk e ka me Grekun problemin e fiksimit, sa e shofun te Samedi një revolt kokfortë për me dalë gjithmonë në të drejtë. Sa herë që është sulmuar në këtë studio, Samedi e kemi pas njëjtin reagim. I njëjti reagim në paraqitet edhe te Greku. I thotë tjerëve thirre, e vetë nuk e thirë. E ke një krenari të parësytushme, e ke një krenari të pa kuptushme, e ke një mos sigurin vete Samet aqë të madhe, sa që ajo të penalizon shumë. Nëse e dënë Grekun, si shok, si mik, si njeri, ta në këta fjallë që i ke folë sonte për Grekun, thuja publikisht. Shokë me thonë e nuk me kuptojnë kush ishtë tash ajde, me thonë, qaj i treti njeri, me të cilin ka hykën live. Jo, s'ka in live, ka dalë privat, kështu. Ka dalë privat, supozojmë ka dalë privat, ose qka do që të ketë ba. Po. Ka bo diqka që ti ka dëmtu ty intereset, apo? Po, mu. Po, ajo është individ për vete. Po, ne se mu ma shumë. Mirë. Okej. Në që ta thash? Shumë keshë parë publikut. Vesh për ta tham një gjo. Nëse ti shokin sët nuk e len... Unë nuk kam nerva kështë me përnu. Qo bo? Publikut e mas publikut. Kthehemi pas një bloku të papritur marketingu, një mosmarrveshjen mes të Antigonës dhe të Dashit. Antigona nuk kthehet në mision, sonte së paku jo. Arsytimi saj ke dyherë ta bëni pyetjen, dyherë përgjigje dhe në fund kur pa tha që po del keq, mos del keq para publikut. Qëndrimet e tuja kanë ato përgjigjet. Kështu tha Antigona, ta bëni pyetjen që apo ishe të shoku për një femën, ose për qëfar do arsyet të tha... Valëm.
Ndikuna e ka principet e forta të shoqënisë. Ne jemi që 20 vjet shok edhe s'ka kush që na prish me zveti me nimi probleme që kemi pas, i ka që ato principet shoqënisë edhe nuk i ndron, nuk pajtohet me ty. Nuk është kurrë kundërshtimi absolut. Fjalët e mia po kundërshton gjithmonë. Thjesht unë vetë dashja më dhoni shembull. U kon shembull te anti te Eltoni dhe Elhamja. Po. Ka qenë Eltoni me një shok, edhe u prish për femën. Tashtu më vonë edhe për rast, çfarë rast mund më ndodh? Më varet për çka do të mendon shokën ose për çka do të mendon femën. Unë thjesht e morra që e lën shokën se me, domon me femën, mund është me kriju lidhja po familje. Mune. Me shokin, s'mun me kriju lidhja po familje. Mune. A nëse, po nëse e morëm shoqëri, shok, femën edhe djallë, është diçka tjetër krejt. Ta shti nuk ban mi kap gjonat personale, se çdo kush mund mi kap gjonat personale. Po nuk fër... i ka personale ajo me ty. A i ka personale kur ta bo një pytjen, edhe përgjigjen dyrë ti ta shpëthu nëllë se dola keqon. Jo do na kërcën, unë du me sfegu. Nuk citi keq të Antigonat, ti qafë se po njështë e dalë keq e ki qitë keq vetën me përgjigjen tonës, s'pa ku kështu do. Po kërë këndërshton dikan normal që aje përgjithsi arritë bëndët me e modhe. Nuk të këndërshtoj me kështë ta bëni pytjen dy herë. Unë tjeshtë jeshtë ta mësë më keq këptu popull se më vartë për çka lidhë shoko. Po qafë se që do e... Qofse qitojën mentaliteti dhe bot kuptimi i vet atë nuk mund të thonë po dalë kesh. Njeriu po shoqëri ka nevojë dashje dhe është menues, është i martuar, po në fund fundit çef ka më dal më shumë me shokët e vet. Po. Se më ata kënaqet, për ata ka nevojë, më ata ka nevojë të sjeroj 2-3 muaj bete, etj. Si unë si imagjinoj dot si e thot i herë. Që kisha lënë shokun, e kisha lënë shokun për femrën, pa lidhje. Nuk lihet o dash. Se nuk lihet. Po nuk lihet. Po zgjedhë dashin, varet se cili çu shikoj. Unë kurrë një time. Për dikon në shoqënia shejt, secili ka vendin e vet. Po. Edhe janë gjithmonë rrethana dhe situata që ndryshojnë marrëdhënien. A kupton sepse nuk mundesh të më prish me shok për shkak gruas pa arsye. Po. A kupton? Nëse se diskutohet me dashin diskutova. Nëse un rri me dashin, po marr shembull jo dashin, po marr shembull mërgimin. Nëse un rri me mërgimin, rri vetëm me femra. Tashi normal që ajo do të më thotë distancohu dhe unë do të distancohem se nuk është normale. Ja, sfegon, më kjo ishte që dashi do ta thonte më parë. Jo, ajo është puna para se ti lidhesh me ti. Ti lidhe me Elhamën, edhe unë mira me agjencion mode. Mu normal që unë bjen me najt me vajza më shumë. Ajo dyshon. Edhe ajo në sop dyshon thot mos rri me dashin se ai ka vajza afër vetes. Ai nuk kjo nuk mundet me dyshu pse ti ke vajza afër vetes. Po kjo mundet me dyshu sepse s'është e sigurt në ato. Po mirë. Si pas mendimit tuj, a më mlonë, ma mirë është me nejtë, me mu Eltoni, apo me shku me Elhamën? Me Elhamën mërë? E, po, qa po thamë mune? Këtë e tha, po nuk e disi si e përshë e lojshë parë. Qa të janë rëthonat që dhëtë mi, janë varë për rëthonat, edhe unë e njësa me rëthonat, që nërmal... Jo, ma, veç pak da si do këtë... Jo, ndryshe ke mua beti. Si kur po pra, ndryshe ka që mua beti, jo. Me se përstat një për veti se ndryshe ke. Qafë se dy shok dhe shënohen dytë njëjtën femër. Njëjtën femër, që ashtu ke mua beti. A prishe shoki me shok për... Kjo ishte tema, po. Edhe e nërma që e në ofrap shokin. Nuk ishte tema që ti ishi lidhur edhe t'kishe dhe shok. Nësë jam i të shërru me një femën, edhe shok jam i një femën, nërma që në lo shok ishoj mas femën. Valen, muem ka ndodh. Që me shok ngusht për shembull, edhe të kazoj drejt kena pos. Po nuk mundet bëni një femën që vjen në shoqëni. Aja duhet me të pranuar me çata shok që je. Normale. Nuk mundesh me ndryshu pse erdhi në jetën tonë një femër edhe po ta ndryshon shoqënin, biznesin, punën e shumë sendet e tjera. Gabimi ni. Valon. Me perspektivën tëmë një gabim. Nëse merr. Edhe një si ti mendoj Valon. Femër për grua, nëse vjen i femër vetë Një nej, ose diçka me nej të ajo normal, është... Për gru e pa për gru, nuk duesh si me aspigu që kjo është shëshnia me cilën unë punoj, që kjo është shëshnia me cilën unë jëmë rritë, që to janë raportet që i kumë ndërtu të mira, ose të këshia, unë i kumë ndërtu raportet me qëtë njëri, qështu, jo, e kumë thonë edhe ditë, mardhë gruja mas 20 vjeta, 25 vjeta, 30 vjeta tjetës tonë, që kishë pasone e tha, ja, ro që kjo gru, e morra vesh, që e kom njënë në budalicë. Dhe me thonë vjajet të mësën, e, tha që se ki këta kështu, ose që kjo shokës është i mirë, ose që se që kjo... Gruja e ka venin e vetë. Po të vetë për dushme, a kalëzu venin. Po, e vërtit, në raport, jo. Këtë ka të bëjt të ndërtimi raportit, që kjo është. Se më kona jo gru e mirë, asë shoki nuk ja largën, asë kur që përdojnë më raportet, mi pas të amën. Këtë vajsh fashëshni e kjo të vjetës. Pra ndaj e që ta shek ka folë, pëthu me bo më kongru e mirë, dhe me thonë me bo më kongru e keqë që aja të frish më shokin.
Po, ta është ti për një grut keqë, bile shokë në? Po, pra, po e lo, momente se nuk është, për shtashim, shësh një tonë, e lo. E nëse të le, nëse të le, nëse të le, me leon për ty, qka? Jo, i motër, së në me të, po mënoj, të ardhme me kryu familje. Po, si dhe të ku roti, ma, pra, e shoj, me nga foli, me leon me sas po mërë vesh. Po, ti si të marrë, vesh më ga dhe info. Qëto 2 sekunde, vesh më ga, vesh më ga. Hajde, foli. Nga dhe info njëherë. Hajde, foli. Nga. Unë nuk jem nga thëmë që e leo shokin atë shoqen. Po momentin së ne kam me qatë gjallë raporti për mu martu me kryu familje me ta, e njo. Ani, papo, po ta kemi dhunë sigur për të martuar dhe unë nërë. Se leo shoqen. E, aj, i dashur yt është më rëndësia pile shokot për ty? Vë. Aji e leo me ty sanë së mërë vesh. Jo, ti vëllë asë. Mësë bë, bisejt me mu heq. Ktheu për para. Mërgimi, o, valo, mërgimi nisi po të regon të qëpare një gjë, po ja latë për gjysëm. Pa? Sa kurioze ishe. Ja, po ta shmupi dhe mua, mone, ka zë drejtë që jam të e kuptu, ta shmupi. Të ke patur ti një shok shumë të ngusht? Fillim kem me pos dy veta, do me thunë dy shok me pos dy shok për një femen. Ta shpe qitë një... Ta shi për nëzirë si kur me qënë në lidhje dhe shoqëria. Pa ta shatë qokin e kam biljeton Gjermënia, ala është në lidhe me atë qikën, këna po studit për qëmë për atë qikën. E këm po që vërtet ajë shoki, shok ngusht e këm po, s'po që në rrugë, ka një me edhe janë për shtatë, unë jëmë të rejkë, sot dhe ma dit janë ala bashkë, a këm po se dhe unë për qëmë për atë qikën. Do me thunë kjo, se këna prish qoqënijën, pa ju bo bashkë ma qikën. Shumë zi edhe mirë. Bashkë se Elhamja me Eltonin shti, edhe ki me posë qoqëni na mundet me dojtë. Ki mundet me kryu qoqëni tre. Po dhe? Mundet me kryu qoqëni tre, që nashti që përshtohet të Elhamës. Mundet me bu mu shok ngusht, ma zhe u bu bashkë me Elhamën. Po prapë se prapë. A e të kuptu. Ata e ndashëru në ata e ordo një kjetërin ma shumë. Apo kuptuen? Ashtë jeshtë janë lidhje, do të mi respektu regullat për një kjetërin. Kaqë, si që kanë banë ma shumë. Dash. Ta është sa ka mundësi e toni mi majtë që është një dyrë shokë. Sa të që jam i përshemë dhe me Eltonin edhe rrimë në sto bashkë, edhe i ka nevoj mërbur me dalë me shokë dhe vetë edhe me shokë që të mija. Se ka nevoj njëri ka njërë dhe me shokë mu shprej. Nuk është më rëndëse që unë mu shprej taj o sa i vishte une. Pa ja leni ka i vishë mrapa. E thate edhe kjo u pajtu me ty, edhe tina u pajtu me ty, tha normal tha dy shokë, tha kur ta ki për dikën për sërzisht, normal e le shokën. Po mas një ta që e që të qëti më pëjsh me shokin, thosh grë keqe. Isha po të vinë gruja keqe. Po për ato është e mirë. Ha? Për ato është e mirë, i bjenë. Atë personin që e lenë... Jo, nuk i bjenë, si ku ka grë keqe që pëjsh ka dy shokë. Personin një fesh e kupton që a njërë në është. Po ishte njëri e keqe, lenë. Këtë bërë është farë e fikin gatë. Po më borë të është valën të shfarë e gruja të qilona, të qilona e mirë e keqe. E nak naqe, o, po. E zhjetë vetore. Ate është problemet, është. Mire keqe, këmë e lamë. Po nuk bëndë me shokin, me këndo që e këti, e këti që 20 vjetë, 30 vjetë shok. Për mua beto valen, shok 20 vjetë, 30 vjetë. A i tashti kjo të janë drejtë. Për ata s'ponit e gruja kje që t'prish. Po s'mu me shmukon shok ingush me dikon që në gjerë. Që unë me qa shok që në temë për shumë, që i kalzova 10 vjetë e një, s'foli ma me të. Po nuk jo në ka në arsyet qëto për dashëria në i sen. Tin, për vujes teme, po t'kalzë një roni dishka. Për vujes teme. Gjatë kësa jetës teme, 51 vjeqare, gjatë viteve kom taku shok të ndryshem, 2 vjetë me dikon, 2 vjetë me dikon. Po prapë, shëshnin e ngusht e kom ma ata që i kom 20-30 vjetë. Largona 4-5 vjetë, po ma ata e kom shëshnin. Pra ta ka nevoj ata din qdo gjë, ta është momentit e mlidhë shëshnin 2 vjetë me dikon. Jemi të folë për që ata, 2 njerës të ciltë. Gjysë nate si thua, kom dikon së mund në bëjnë 10 mjerët t'i gjonë. Po më bëjnë kjerë, po më... Së pëdi shka me bojam të utranu, që ato a ki, nuk e ki shokin që e ki që 2 vjetë shok, e ki shok të mirë me kalu kotë mirë që ta shka pëdi. Po ka ndonë, këm kanonë edhe mu shoqet, për shamën shoqe, me frajert vetë, unë shoqat qiken, kanë ndonë, më kanë lërgu. Po Tina, a ka analizua... Po në nuk jo mirë me ta, dhe në vëqim lërgu, s'këm dosh për teme. Tina, a ka analizua, bo a kjesë ka dosh për interes e shoqe? Jo, nuk më ka dosh trem për interes, amo njën e non ka dhe femna shumë poshtra. Po përse ata në borët, bo a kjetë ka dosh për interes, ka shfrizu të në kuën? Jo, s'ka mujtë e më më shfrizu, edhe kur i ka ordu me... Njërës, më staluim ka femna të poshtra, se nuk jemi të folë për dy shokë për një femen, po jemi të folë edhe për dy shokë për një mashkëll, po jemi të folë edhe për i shokë për i shokë për i femen.
femën edhe shok e shoqe për një mashkull, si ti që tha Brunon e këta, se unë e du shpirtnisht, andaj tek ne, dhe me thonë për raporte të ndryshme kur ka shoqni. Që kjo është, ka është. Ta ka të dhe një rast tani, unë kisha, kam një shok që kam 10 vjetë. Edhe isha duke tani sa po ndodhi dhe më ka marrë në telefon. Kemi një muaj, dy muaj që s'kena fol. Nuk kena fol për arsye sepse unë me të dashur e ti jam pas zi. Kam pas bërë debate dhe do me thënë undam dhe si shok. Aktualisht sa morin telefon e më thëtë gjanë pas ke pas drejt. Pas 10 muajsh, ne jemi ndarë që nuk flasme me të, më mori dhe më kallëzoj pjesën që kishte të drejt. Pra që nuk lihet shoqëria për një femë. Edhe në ku pas shok, ku majt edhe ka ndalën ka në shok, punë e Që? Ka shtimu së kafti në varët për i shështimit. Sa, dash, ti e ti biznismeni, ti nuk kishë shohë. Ti biznismeni, po anë. Ti zdo sa në këqy biznis. Ti vesh më në shmim shirë gojen, mësë me zgatë ma bitë më kalëzumu shka jam mëna, mërë vesh. A jam analisë, a jam biznismenet shka, për ty së shkur gjo këtu. Ti e shti musë në më analizën shka jam mëne. Ti vesh analizë dhe vetën që ka që. Okej. Mësë zgatë ma shumë ma bitë. Mësë bë nervos, dash se ti je... Ja, mësë s'ka publiku por ti je ti biznesmeni dhe është ata dia. Po ti dash fjala biznesmeni është më e madhe se ai. Çfarë nisi po duket më kon ty? Analiz dashurie çka është analiz dashurie? Po ti si çka do të bëj? Analiz dashurie, do më ta kish fakultet për dashurie çka? A do biznesmeni e po ti më? Se gjithë secili dashur në mënyrë ndryshme, mos i thuaj dashur, dashur dashur ndryshe, s'ka lidhje. Analiza, zotrinë, analiz dashurie në mes. Analiza është e përgjithshme, sepse ne bëjmë muhabete të ndryshme këtu, kështu që ti nuk ka. Se cili ka më analiz dashurie? Ajo është me ulë dhe mision edhe mua, ata që i bojnë analizat i bojnë pi përvojësi të vet, ka përvojë, ka përvojë. Çe kushdo që ka përvojë na e ftojmë edhe i japim mundsinë marrë na kallëzu diçka të cilën na vetë se kem provu, po na ta mësën edhe për nesh. Se cili, një që shë mësojmë. Po nuk qëtë kërkosh posh që të thotë që jetë tip biznismeni. Ti jetë tip biznismeni. Gjithë ka lidh me biznes, shumë mirë. Jetë tip i gjallë. Në Gjakovi thoi ma është gjallnik. Gjallnik, që e nëzirë parën për gujtot. Munohë gjithë ka me këthuj në biznes. Po shumë mirë. Po ka herë janë edhe ndjenja të shushnis që janë përdikon ma të rëndësishme se sa biznisi e këto. Tash, biznesmeni gjithmonë i vynë që e paraqit jam më zdalë keq para publikut, që ti shpesh po kiq ato, mësim që të keq, mës... nuk që të kërkush keq. Publiku shë ma fjellë se sa që jemi të ponë ashtu. Ato ta kemi të kjartë. A ka dikush dishka me shtu? Dishka për fond, dishta... Kërte, jo, fond si kina e apu një okay, apu. Okej, okay, pa one dishta për këtë në e grejkut, kisha thonë që shko ke jam nuk ka nevoj me la emisionin kërkush, së është nevojshme dhe kam qef me la kërkush emisionin shko ke jam. Kisha dosht me orë këtu në studio më përbol me ta dhe një sharu të qka të në posë. A, pse ki qef me u përbol me ta, apo pse ki qef Greku me qenë pjesë e emisionit? Dyjat, edhe me qenë pjesë e emisionit, që shu kom përkëmimit, edhe më sharu të qka të në posë. Qka nëse Greku, thotë nëse Greku, se divi, qka nëse Greku, thotë unë e vi, po nëse rëshën sa me dhe emisionin? Në lëshangë? Jo, nuk e qëj asën emisionin, Rregullat i ban te, sikur çu shke thon edhe rasti i Agnesës që këto. Po qofse dëshira jote me pa Grekun në emision, po? Është më madhe se sa ti mendaj në emision? Jo, kam çef dyt, po jo, nuk elçej asun për ton. Do të thon më përpara rrin ti se Greki. Qofse vje puna me zgjedh ti. Po, qofse thot Greku o un o Samedi, qofse thot se s'ka thon. Ka thonë edhe nuk besej që thëtë. Nuk besej, nuk e besej, po kisha thonë në orë mësme lonë shkoki jam, se së është e nevojshme edhe mu përbolë mi. Ok, Valon, mirë mbrëma, se pak kena fol për sot. Gjithë kena qef këtu në emision me pasi shok ngusht, me pasi qik për kraj ose një krat djath, me ndimu njën i tjetrin. Edhe Samedi është bo shok ngusht me Grekun, por nga shoshnia aq e ngusht ka dhe shgënjime shumë të mdhaja, si që ishte ky shgënjimi i ditës të sotshme, djeshme, kur ndolli, me Sametin. Zhgënjime sa që kaloj me sharje ofendime deri në grushta dhe sherë. Okej, dhe për pjesën tjetër që a e len shokun për një femër, unë nuk e lej shokun për një femër, për të vetëm arsye që unë shokun e lej vetëm atere kur më prishën mu interesat e mia personale me shokun dhe jo vetëm se femra e ka inat. Eltoni është prishur me Grekun për Elhamen, edhe tha nuk e kam takuar Grekun mbrapa, unë këtë gjë nuk e besoj të Eltoni. Jo për Elhamen, se pre unë bes. Oke, okay, unë këtë gjë të Eltoni nuk e besoj, se tha pak më parë që nuk jam takuar, po unë nuk e besoj. Gjej rast, ma gjej rast.
Nisë, nuk e besoj. Gjej një rast që unë jam taku me Grekun, e thirrri tashin telefon ta vërtetoj ty. Nuk u takua apo puna, nuk u takua. Helton, po prap. Jena taku, pra kena pishisha unë Tirana dhe Greku atje, Alton. Po, jena kon grop atje. Kena qen grop. Sa vet ishim aty në, me kë isha unë kur shkova. Ti ke qen vetëm me Ilhamen. Atëherë? E ke pranuar jena... tavolin pra Greku, një takuar. Është tavolina e Ismailovit për djallë. Ja, se ka thonë Altoni. Unë thasha për në thonë. Jo, këtë disha me thonë. Të më thonë. Asë nuk ka thonë, me ne vasë kusha. Ai po, re, mirë, okej, edhe që si ishte tema fundit? Tema fundit ishte, a me lonë emisionin kjo atia? Emisionin nuk ka pse ta lej asnjëri nga këta të dy, vetëm unë mendoj që janë prish interesat me vajzat edhe kanë më shumë po hikën Greku nga emisioni, jo për Sametin, sepse sherri ka ndodhur dje edhe mund të ishte çut dje ta lente emisionin për Sametin. Jo, dje. Për dje kalon për Sametin. Se besoj, ta shohim çysh tek kët. Volan. Unë besoj që Grekun do ta ftojmë edhe do ta shohim ku ftofet dikush, se Grek është ashtu dhe tip që ftofet. Po valem, ta kanë problemin, qysh ma ti para një ovë dite, se në TikTok e kanë problemin ma të mollin këta. E problemin ma i mollin jo të këta që qka kanë privat për qesin emision. Ta një pej emisionit për lindin këto probleme, këta duhet me konë shumë serios, në privat, qatë bëhet të me konë korekt. Se janë qasht pa vendos, sa që i komplet presin më bo emision edhe mja zhurin në në tjetrit. E diore, po këtë kanë kapur të personalisht, nuk po flasin për gjo që të kapin të personalisht, gjo që ka kapur Samedin dhe Greku. Vë që po këtë disë të një? Po pra, se këto janë në këtë më thonë? Ajat i këna qitë në emision, ke ajan? Samet pasë, dhe mund në emision pishë po është fryni atu, dhe mund qka i keni privat pishë në emision, që adhe problemi. Jo, ajat që në backstage, që ju kapëm, a... Pa morë parasysh, atë i keni privat e tajnë, dhe mund që tu pishë fritëzoni ju. Jo, jo. Për zdo sen, po kopni, më ca fytin, dhe mund zdo sen. Mirë, këtë punën e konfliktit duhet, që Allah muj me dhe me Grekin me diskutu, se duhet më konë këtu, po shumë ma mirë. Keme folti shka më shtu? Zdo më shtu, ku gjo? Nuk e din fort që shumë a veti tek, para se me bu përzjedhet për takimet, edhe një probleme kemi. Angelo i ki prej takimit, emisionin e kalun, prej takimit jo për prej emisionit kalun, për shkak se Rona i tha, nuk kom pëlqim. Po. Ndërsa ti po insistan që kjo duhet me pas, apo pëlqim. Që i kjo? Jo, nuk po insistoj, po thjeshtë është mënyra si ajo e shprej e që jo nuk kam pëlqim të vinë thëmë dhe nesë, vjenë kemi afrimitet backstage. E shprej që do me thënë, e shofë unë kur ka jo ka pëlqim, se unë dani nuk jam fmi, e di që ajo ka një pëlqim për mu, dhe vjenë edhe këtu në skenë dani, vjenë edhe këtu në televizor, të dy të bë skenare, bu dhe ku ta di unë, dhe vjetë po skenare, në që po fletë. Po si ma është problemi, unë kam pëlqim për atë. Po okej, problemi këtë në shabonjë. Po që skenare po fletë më plakë? O vla. Pse fletë budaliqe, me që thusë jam fëmi, më sfojnë budaliqe më plakë. Po jo, me budaliqe, po që është? A ke pëlqim ti për atë? Po, kam pëlqim, po, kam pëlqim. Qa bërë edhe në takime atë? Si qa bërë? Qa bërë në takime? Organizove gjithë takime. Organizove diçka, ajo akoma, është e lënduar, është, unë nuk e di, unë për vetën time, anun atë... Po e përmen të pjesën e lëndum tjenë, da nga një femër, nga një martes, nga një fëmi, po na përmen në lëndime. Po e përmen në lëndime. Po ke lëndu ti, o s'ka lëndu njerime, po na përmen lëndime. Qa kam lëndur? Bruno. Ke lëndu ti... Unë e di, sepse ti edhe kësa i ka unë edhe pashe dhe registrimin e kam parë, që ke folë, ke mëndu, jo po Angelo i bëng të skena, jo po si i bëng të skena. Unë nuk i bëng të skena, unë thjeshtë më erdi më njërë, më jam shumë real, më erdi më njërë, se kam edhe një liber për ta të regur aty, që ti... Je real, mund që të regon skena këtu që ka vërë në skenari, nuk është reale kjo. Skenar është kur ti rrinë edhe shkruan, kur rriti dhe vëndëm, bën ato poezit fake, kupton? Vashdojnë e bën ato gjona... Qa poezie, nuk ishte poezia, to ishin pytje më vla, qa po fletë? O, Angelo... Ishin pytje për ta ullur atë më shumë, një sekund se flasë... Të gjithë njërës i të lëndojnë në jetë dhe s'ka nevoj që në takimet bësh takime për ngushëluar një përshëmë për këta dhjimë. Ajo ishte duke qarë emision në galuar. Po edhe të qaj prap takimin e dytë. Si? Dhe të qaj prap të ashin takim. Jo, thjesht a i t'ja për mbështetje. Jo më shumë të sulmonde për t'ullur sa më shumë atë. A i sulmoj atë. Në këtë jetë ke ardhur ti t'ja për mbështetje plakave, unë s'ka marrë t'ja mbështetje. Unë du t'jap dashuri, gocave se këshu, po plakave se këshu, se këve një nanë shpi, këve një familje shpi, vazhdo, plakave si,
plakave, si zhigolo që e qumë vetën ti. Unë e kam qumë vetën si zhigolo. Që jep mbështetje, unë s'du t'i apa të mbështetje, unë du t'ja kaloj mirë në takimet e mija, du t'njof gocën, nuk du t'bohem si... Likoplast do me thënë, ti shëroj plagën asaj, të ma vej likoplastin edhe kur të marrë... E kuptum dialogun mes juve dyve, mos se skaloni, mos se skaloni. Ron, që shpo e ndin vetën që dy moshkuj po përlohen për ty? E lumë dur. Lizeta? Jo, po nuk po është nevoja ma përloha valon, sa në për derisa për momentin e kam pëlqimin për Brunën. Po s'mu më shmeja i këpëlqimin të tjerëve të. Une, une që një spedi ku bëmer Angelo këtë vetë besim, që është shumë i sigur që thotë Rona ka pëlqim për mu. Të në që fëzër... A, oke, okay, shumë, ku, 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 se jeni, pa, ku jeni të vepë, ja, ku, ti, tu, ti duke më parë në backstage, o s'ka lidit pëlqesh, unë ty se të pëlqesh. Mos më përkesh ti mu. Të u para, bro. Te u para dhe mos më folu në këtë lëmën. Mos më jam të tonë. Te u para, se ti e duke folë. Ti ishe i parë. Ollo mërgem. Qa gishtin mua jam të tonë. O mërgim, ullu të u para dhe shikoje. A dhe mos më bërtit mua, more dhe. Si? Mërgem. Mërgem. Te u para. Hajde s'ka dje zeto, mërgim. Se ku bësh shefti për jo se e kam su, e kam su këto. A kam thënë dhe qinë të mos më mua. Mërgem, mërgem. Ti me mua, mos më mua. Come on. Mos më kshy. O, mërgjim. Mos më kshy, mërgjim. Mos më kshy, mërgjim. Mos më kshy. Jo ndur të mija. Jo ndur të mija. Ti zgjedhim takimet. Mërgjim. Zgjedhim takimet. Mos më le qëtu. Mos më le qëtu. Ollo qëtu. Ollo. Ollo. Në mërgim, ullo, mërgim. Ollo. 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 Ullo, djanë. Më së këshyoj me zveti, ju dhe. Mërgim, regulloj pak mikrofonin. Që të cao? No mikrofonin. Vazhdojmë. Po e skalën situata shpesh, nuk e në situata të mira. Djem, kënë eftonin takim, kush keni qef mi eftu në takim? Angelo? Asni. Urna? Asni. Asniona? Ronën. Ronën. Po, une kësaj herë kisha dosh se mati jam të posë qef, edhe pa keq kuptime. Kur gjon kisha pas shef kësa herë një takim të sharus edhe me kalzu di shka për jetën tem me Elhamën. Elhamën takim? Jo, pa keq kuptim për Elton në nësë kur gjon, veç di shka. Elton? Elhamën më që. Elhamën. Rem? Për momentin si i gatë që me pas takim? Sfodin. Rasim? Valentinen? Ti thaj martë për krinë. Mërgim? Je i shqetësuar hala për konfliktit, të dy t'jeni i shqetësuar. Nuk i nëjë. Valla. Kryja në qofse, në qofse kishtë desh. Kryja në qofse. Okej, okay, i morëm Ronën, Elhamën, Elhamën, Tinën edhe Kryjnë. Kryj? Po, po, normale. Normale, po. E pranoj takimin. E pranoj, në kërkon takim mërgimit. Okej, okay, Elhamën. I ki dy oferta dhe ca me edit të... O Valon, që së më lejo ta të përqafoj pak mërgimin se jo, se shofë do të shofë. Jo, ullo, jo. Kalzeja ke shakia, kalzen takim. Ska Leni se du me mbyllë, co në të skokët kërka heq. Nuk bënë kështu me u shqetsua dhe me... Eltonin, normal. Eltonin.
Zdo me ajop një takim për Sharus, Samedit. Jo, Valo, nuk mëj me pranu, pak e shkoptime, po nuk mëj. Se? Se nuk mendoj që mëj më përshtat me to, nuk duas më janis me një. Duash... Jo, pak e shkoptime, mos më ke shkopta. Po është thjerat? Jo, nuk ka lidhje, e di unë e tipi. Okej, okay, kone fëton takim? Angela. Angelo? Pranon takim? E pranon. E... Ron? Brunon? Pa. Mirë, edhe me Brunon kemi. E, kemi dhe më thonë takimet kri edhe mërgim. Kemi Elton Elhame, kemi Rona, Bruno dhe kemi Tina e, me Angelon. Po është qaj situatet tensionune këtu që ka herë shumë shpesh. E, vlën gjaki ma shumë sa që duhet. Momente që ashtu e skalojmë, janë sene që na ndodhin edhe në shpi, edhe në familje, edhe në rrugë, edhe gjithmonë nuk janë sene që i qpikim na, duhet më konë që ma qetë pak, duhet me kuptu natyrën e Angelos, se folë pak ma shumë, duhet me kuptu edhe natyrën e mërgimit, që është gjallë shumë ma i qetë, po, se di, i ndodhë dhe mërgimit kjo, unë e po mendoj që ka që ke personte, edhe ju përshëndesim, natën e mjë shemi javën tjetër.